Gjenishi, pa të shim, këtë vizit mori tjetër vëmëndje, tjetër interes për shkak të xhamisë së Namazgjas. Tani, besoj, t'je një nga të paktit njerëz që e një shumë mirë historinë asaj xhamie. Çfarë do ndodhi tani? Dhe si ka qenë, le themi, pika e nisjes për ndërtimin e asaj xhamie, dhe ku do shkojnë tani? Më lejo... Pak nga gjitha jo që dim dhe një këtë moment, dhe se ende ka shumë mister. Më lejo thimi në hargu kohër dhe 30 sekunde të bëj një historik shumë shkurtër për xhamin Namazgjat. Namazgjat ka qenë një fush falje, Namazgjat do të thot fush falje, ku zakonisht faleshin bajramet në para çlirimit në Shqipëri. Zakonisht kështu falet në gjithë botën në përfushat dhe sepse falja bajrame ka një karakteristik, njerëzit mblidhen bashkë. Dhe nuk ka xhami besoj që i mbledh. Jo, nuk i mbledh. As xhamiere. Po, patjetër. Megjithatë, duhet të thënë që nuk është tentativa e parë, tentativat e para kanë filluar pas rënies së regjimit komunist në Shqipëri. Madje ka një material e keni edhe me video, me zë, me figurë. Presidenti Berisha në mandatin e tij të parë ka inauguruar në vitin 95 ndoshta. Okej. Ka inauguruar fillimin e punimeve të xhamisë Namazgjat, e sponsorizuar nga një donator privat saudian, familja Al Fauzan. Jo shteti. Jo shteti. Okej. Dhe ka marr pjesë në vendosjen e gujit parë themeltar, ndërkohë që në atë kohë filloi një debat shumë i madh në Shqipëri, si mund të lejmë një objekt kulti para një parlamenti, aq më shumë që Shqipëria tranzitore pat shumë diskutime në atë kohë, vend islamik, jo islamik, do bëhemi, jemi pjesë e konferencës islamike, duhet dalim, duhet hyjmë në pengon për integrimin në Europë dhe Komiteti Musliman për jetë vërtetës e mirë kuptoi qasjen që u bllokua ndërtimi i xhamisë. Ishte marr leje. Megjithatë, edhe këtu ka një pjesë komike shumë se si funksionon shteti jonë, ishte marr leje dhe u bllokua me një fjalë. Nuk do bëhet. Nuk ka bërgu leja. Megjithatë, kaluan shumë kohë dhe gjatë kohës që zoti Rama ishte kryetar bashkie, ne negociuam fort që të ndërtonim këtë objekt kulti i cili ishte domosdoshëm për jetë vërtetës, edhe për nevojat e besimtarëve. Dhe u vendos në planin francez që tishe pas Palatit Kulturës. Okay. Ishte një projekt jashtëzakonshëm, shumë i bukur, që kishte brenda modernizmin në arkitekturë, po themi. Okay. Ishte një kompleks i brenda të cilit ishte edhe muzeu i harmonisë ndërfetare në Shqipëri. Ishte ai kopshti me ato pemët që përdoreshin tek lulet, tek tekstet e shenjta, kështu që ishte goxha interesant. Me ardhjen e djathtës përsëri, Molla Sherrit u kthye si gjithçka tjetër, u kthye dhe ndërtimi i xhamisë dhe këto e hoqën dhe e rivendosën tek Namazgjat. Ishte një vendim krejtësisht politik. Politik këto? Po, patjetër. Po, patjetër politik sepse ishte vendosur, ishte miratuar plani francez. Plus asaj kishte nuk diskutohet që ka patur dhe interesa ekonomike sepse ajo pronë tash i do zhvillohet, aty do ndërtohet me çka mparun. Po. Një building i madh, një 100 kate. Kështu që edhe mafia, po themi, e ndërtimit lëvizi dhe me sa duket kishte shumë më tepër zë në politik për të pranuar se sa komuniteti fetar. U vendos pastaj më vonë në vitin 2014 që të ndërtohej tek Namazgjat, u bë një marrëveshje nëpërmjet Komitetit Musliman dhe Dianetit që është në rangun e Ministrisë së Fesë në shtetet me në shtetin e Turqisë. Ato do ishin financuar, domethënë, edhe kështu ndryshoi edhe projekti, sepse tashmë kemi një arkitekturë krejtësisht ndryshme, ndryshe komplet nga ajo që ishte. Çfarë ishte menduar në fillim po? Menduar në një kryqytet mes të Evropës, në një qytet me do duhej që objekti kulit kishte një unë isha shumë pro asaj, domethënë nuk dua ta kritikoj arkitekturën e kësaj xhamie, po isha shumë pro sepse ne kemi xhami të stilit otoman në Shqipëri, kemi xhamin e Tebel për shembull, do ishte shumë mirë që të kishim një moderne siç kanë ndërtuar në mes të Europës xhami të tjera, domethënë do ishte diçka më interesante, besoj. Megjithatë, ajo që e komplikon çështjen është pikërisht kjo ditë sotme. Po, tu do ndalemi gjatë tani. Çfarë ndodh sot tek xhamia Namazgjat? Kush do jetë imami? Çfarë marrveshje është bër? Është xhami në kontrollin e Komitetit Musliman Shqiptar apo jo? Xhamia po kthehet në një mall sherri dhe pothuajse është eklipsuar e gjithë vizita e presidentit Erdogan dhe e stafit që e shoqëron, madje edhe në nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve, gjithë po merren me xhamin, cila është arsye. Sepse komuniteti musliman shqiptar është ozurpuar nga gylenistët.
dhe shteti turk i ka shpallur organizat terroriste. Po. Ndërkohë që shteti shqiptar jo. Ka një rezolut në parlamentin shqiptar që dënon grushtin e shtetit, po pa vën emër. Po. Kjo po thuaj se ka qenë në të njëjtën linjë me gjithë vendet e Unionit Evropian. Gjithë vendet europiane e kanë dënuar grushtin e shtetit, po s'ka vënë gishtin te gjyleniset. Megjithatë ne dim kemi fare të qartë që komuniteti musliman menaxhohet nga gjyleniset sot e kësaj dite. Çështja është që Erdogani, duke qenë që ka shpallur organizat terroriste, nuk mund t'ia dorëzonte këtyre. Se ndryshe si do i dilte përpara opinioni turk dhe jo vetëm turk pas gjithë asaj reprezalje që ka ndodhur në Turqi kundër gjyleniset. Kështu që megjithse xhamia kishte disa vite që është mbaruar, të gjithë u përpoqën për të gjetur një formulë se si ta merrte Shqipëria në dorëzim. Sigurisht që këtu ka ndryshuar politika pafund për të gjetur një zgjidhje. Bën ca ndryshime, hoqën një nënkryetar, një mifti të Tiranës dhe vendosën një tjetër, thjesht që krijosh imazhin që nuk po e dorëzojmë gjyleniza. Faktikisht xhamia nuk i dorëzohet një individi, dorëzohet institucione, dhe institucione është po aty. Kjo është edhe besimtarëve. Kjo është pjesë sigurisht i përket besimtarëve dhe kjo është pjesë e hipokrizisë madhe. Kjo është pjesë e hipokrizisë madhe. Pjesa e dytë, cilën unë e shikoj me shumë problematik dhe kam ngritur që herët, që kur komuniteti musliman uzurpuar nga gjyleniset dhe kjo nuk që thjesht një zhvillim i brendshëm, por kjo ndodhi me mbështetjen e politikës. Fillimisht zoti Basha kur ishte ministri i brendshëm, pastaj njëtën vit, njëtën linjë ndoqi dhe qeveria e rilindjes, dita qeveritë e rilindjes. Jemi këtu ku jemi. E kam thënë që në fillim të herës që ardhja e gjylenizve në komunitetin musliman shqiptar do shkëpus besimtarët nga institucionet përfaqësuese, sepse ato nuk e shohin vetëm pjesë gjylenizve. E para, e dyta do importoj, do eksportoj konfliktin që ndodh në Turqi midis gjylenizve dhe erdoganizme në Shqipëri. Dhe ja ku jemi sot, atëherë kur flisja për këto analiza, gjithë turreshin dhe mundoheshin të thonin, shiko se ti je gjylenist, ai është erdoganist, këto. Ja ku jemi sot, filloi erdoganizmi. Këta kanë krijuar një fondacion të miratuar nga komuniteti musliman dhe nga Dianeti i Turqisë për ta administruar bashkërinë xhami. A bën sens kjo gjë? Sigurisht që nuk bën sens, sepse në Shqipëri të gjitha objektet e kultit, kisha dhe xhami janë ndërtuar nga donatorët huaj. Shqipëria s'ka pasur potencial financiar. Dhe kjo është normale. Po asnjëra nga këto objekte deri më sot nuk menaxhohet nga huaj, nga autoritetet huaj. Institucionet fetare janë shumë të rëndësishme. Ne jemi shtet laik dhe komunitetet fetare janë ente autonome brenda shtetit. Do të thotë kanë vetë administrim të institucioneve të tyre, të objekteve të tyre, të pronave të tyre. Dhe shteti e ka ndaluar të hyjë, ndërkohë që shteti shqiptar ka lejuar që të ndërhyjë një shtet tjetër. Po, jo më vetë, jo më vetë, dhe kjo është shumë tjetër, po. Dhe kjo është shumë e rëndë. Unë do të pranoja deri diku, po thoja që edhe shteti shqiptar mund ndërhyjë dhe mund të kishte pjesë aty, domethënë. Jo, le të ishte edhe një komision, po themi, shtetror, ama shtetror, ndërmjet Komitetit Mysliman dhe Komitetit Shtetror të Kulteve, po themi, ose Këshillin Ndërfetar Shqipërisë, apo çfarë problemi ka.